Kreu i Shoqatës së Transportit Ndërqytetës, Eneo Sulejmani, u kap duke transportuar 1 kg kokainë me makinë. 30-vjeçari ishte bashkë me dy të rinj të tjerë dhe kishin në plan të shkëmbenin drogën mbrëmjen e 21 marsit në rrugën MihalDuri, pranë lidhjes së Shkrimtarëve në Tiranë, por plani nuk u shkoi ashtu siç pristin. Agjentët antidrogës që ndiqnin lëvizjet e tyre sapo hynë në një rrugë padalje, i bën shenjë të ndalojnë, por Sulejmani tentoi të largohet, duke përplasur automjetin e policisë dhe duke rrezikuar jetën e efektivëve. Në këtë moment njëri prej tyre qelloi në kushtet e vetëmbrojtjes, duke lënë të plagosur Sulejmanin. Më pas i riu u dërgua në spitalin e traumës ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën me një plag në këmbë. Nga hetimet paraprake të agjencisë mbikëqyrjes policore nuk rezulton që efektivet e policisë të kenë bërë shkelje, për shkak se atyre ju rrezikua jeta. Pas kontrollit automjetit, policia gjeti dhe 1 kg kokainë. Në makinë bashkë me Sulejmanin u arrestuan dhe Shkëlqim Ostreni, 26-vjeçar, dhe Igli Begaj, 21-vjeç. Tret arrestuari dyshohet se ishin furnizues të shpërndarësve të drogës në zonën e Xhamllikut dhe do të shkëmbenin drogën në rrugën MihalDuri, ku u ndaluan nga agjentët.